Unë pëlqen kultura shumë, a din, e mbaj këto, edhe gjuha, shumë kom qef më full shqip, a mos më vjen shumë, se krejt anglisht fulin. Qështu më pëlqen. Kur po thu krejt anglisht folin, ashta jetu mendu për Londër, por realisht edhe të na jenë të fol gjenerata juj anglisht. Po. Qysh është për ty kur pi dëgjon të fol në Kosovë anglisht? Kom qef, unë thash kom qef më fol shqip, edhe unë bëll flas anglisht në Londër, e thash kur vi këtu apet anglisht më fol, nona gjithë më theke fol shqip, fol shqip, e unë qysh më fol shqip kur krejt po flasin anglisht në Kosovë. Po. Aha, okej. Onida, më pëlqej shumë ky rrugëtimi juj si familje, se na fillimisht nona më tregoi kur u takum që gjithmonë ka insistu, dhe ti tash tregove që ka insistu gjithmonë që ju, do më thonë, në brenda shtëpisë, pavarësisht shkollës, kopshtit, me fol shqip. A u kon sfidë për ty si fëmijë me thonë një gjuhë që ti, qysh u kon për ty?